Studi i rezultateve shëmbullore të viti për çrënjosjen e smundjes së vjetër të kanabisit nga trupi i Shqipërisë dhe nxjerrjen përfundimtare të vendit tonë nga harta e territoreve të kultivimit dhe trafikimit të kanabisit shënojnë epilogun e një betejë të vështirë, e cila nisi me suksesin e pamendueshëm në fakt të asgjësimit të bankës para zezë Lazaratit, vazhdoi më tutje me arritje, po edhe me dështime në mbarë territorin dhe po mbyllet këtë vit me fitoren kuptim plot të shtetit mbi sipërmarrjen kriminale të kultivuesve të drogës. Kjo betejë e fituar nuk është fundi i përpjekjes sonë në fushën e luftës shtetit me krimin, po vetëm një bazë re dhe shumë e favorshme për ta vijuar këtë luftë duke çuar përpara betejën kundër rrjeteve që kanë përfituar nga sipërmarrja kriminale e kultivimit të kanabisit dhe jo vetëm prej saj, duke identifikuar e sekuestruar asetet kriminale të përfituara nga individët e organizuar në këto rrjete, duke ndaluar dhe çuar përpara drejtësisë të fortët në thonjza, të mësuar prej shumë vitesh të livadhisin fal korruptimit të kuadrëve të policisë, të prokurorëve dhe të gjykatësve. Kjo betejë ka nisur dhe në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, e fal edhe asistencës profesionale të një skuadre agjentësh antikrim amerikan e europian, ne do ta zhvillojmë atë me vendosmëri dhe pa asnjë tolerancë, ditë për ditë, këmba këmbës. Fatkeqësisht opozita ka zgjedhur ta keqpërdorë temën e krimit për të mos marrë përgjegjësi për humbjen e saj dramatike në zgjedhje dhe të kriminalizojë qeverinë përmes një ofensive shpifjesh e fyresh ekstreme për të shmangur vëmendjen prej dobësive të saj. Kjo është një përpjekje e dëshpëruar dhe e padenjë për një opozitë politike që në mungesë të vizionit, programit, skuadrës, leadershipit, rreket si e marrë që ta shfrytëzoj krimin për të mbjellë pasiguri, dëshpërim dhe paqëndrueshmëri sociale. Por qeveria as e zgjedh opozitën dhe as zgjedh dot për llogaritë saj se çfarë qëndrimesh duhet të mbajë opozita në të mirë të vendit dhe të njerëzve të zakonshëm. Ne jemi zgjedhur nga shqiptarët për të mirë qeverisur vendin dhe kemi zgjedhur të synojmë vazhdimisht rrugën e dialogut e të bashkëpunimit me opozitën. Sigurisht, dialog e bashkëpunim vetëm me vullnetin e një pales mund të ketë, po ne nuk do mbasim durimin, do vijojmë t'i bëjmë thirrje opozitës të dialogojë e të bashkëpunojë për interesat e mëdha të vendit dhe do bëjmë çmos që të krijojmë kushtet për këtë dialog e bashkëpunim. Sidoqoftë, dyja këto histori suksesi dhe vullneti i shprehur, po edhe i materializuar konkretisht i Shqipërisë përmes qeverisë sonë për të vazhduar vendosmërisht në rrugën drejt Evropës, duke luftuar krimin e korrupsionin, zbatuar reformën drejtësi e forcuar institucionet, reformuar administratën e rritur bashkëpunimin rajonal, janë arsye shumë të forta për të besuar se çelja e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian nuk do të mahet peng për te mesit të vitit arshëm nga dinamikat e brëndshme të vetë Bashkimit Evropian. Ajo që na mbetet neve është të punojmë fort për ditë me vendosmëri dhe rruga e negociatave do të jetë e hapur.